Testamenti është dëshira e fundit e atij që disponon një pasuri. Dhe shpesh është bërë mollsheri brenda familjeve. Firma të marra në fund të jetës, apo edhe ndaj një personi me kartel që vuan nga sëmundje mendore. Shpesh pasuria është bërë burim konflikti, duke përfunduar në dyert e gjykatës në qindra raste. Por a mund të lësh trashëgimi, një pasuri për qenin apo macën? Në vitin 2020, vetëm pak kohë pasi doli nga burgu, ndroi jetë nga Covidi i fortë i Tiranës në Atkulla. Në familjen e atij që njihej me nofkën Generali, shpërtheu konflikti për pasurinë që kishte lënë pas. Një testament i lënë në emër të bashkëshortes, që është gruaja e dytë, duke përjashtuar djalin nga martesa e parë, ka bërë që pasuria e tij të përfundojë në gjykatë dhe i biri në burg. Në Atkulla, ndroi jetë në mesin e qershorit 2020, por siç shihet, nga kjo akt padi në korrik të po atij viti, është lëshuar dëshmi e trashëgimisë. Familjarët nuk kanë qenë dakord dhe kanë kërkuar pavlefshmërinë absolute. Betejë e avioneve në vitin 2024. Në lojë është futur dhe jatin e atit, që tashmë kërkon regjistrimin e pasurisë në emrin e tij. Në padi, i moshuari kërkon të njihet si trashëgimtar i vetëm, me të gjitha të drejtat dhe detyrimet të pasurive që zotronte i biri, duke regjistruar bashkëshorten e të ndirit si poseduesen e tyre. Bëhet fjalë për shtëpinë e famshme, të ndodhur në rrugën Myslim Keta, një ndërtesë dykatëshe, me sipërfaqe 315.8 metra katror secili kat. Përveç shtëpisë, objekt sheri mes familjarëve të Atkullës është një truall me sipërfaqe 620 metra katror, plus ndërtesë me sipërfaqe 100 metra katror, si dhe një tjetër truall me sipërfaqe 2883 metra katror. Të gjitha në rrugën Myslim Keta. Pikërisht ky konflikt ka çuar pas sekurave Robert Kullën, djalin e Atkullës, i cili është akuzuar nga njerë ka përdhu në familje. Gjykata e Tiranës ka vendosur masën e sigurisë të arrest me burg për Robert Kullën, i cili në seancën e zhvilluar më 3 qershor 2024 ka pretenduar se nuk ka ushtruar dhunë. Sipas tij, konflikti me njerëkën është një konflikt civil që lidhet me pronësinë e banesës, ku të dy pretendojnë pronësinë. Robert Kulla e kërkon si trashëgimtar ligjor dhe njerëka si bashkëshorte të ndjerit. Ky testament ka përfunduar në gjykatë për sënimin e rezervës ligjore, një klauzol ligjore që siguron të mos përjashtohen nga drejta për të trashëguar një pronë të miturit apo personat e paaftë për punë. Ajo zbatohet edhe në rast se përjashtohesh me testament nga pasuria. Pasi Kulla ndroi jetë, është lëshuar dëshmi e trashëgimisë në emër të bashkëshortes, në emër të së cilës ishte testamenti. Por, noteri nuk ka përmbushur detyrimin ligjor për të verifikuar rezervën ligjore, që do thotë nëse djali përjashtuar me testament kishte apo jo fëmijë të mitur në momentin që është lëshuar ky dokument, i cili tashmë kërkon të përfshihet si trashëgimtar. Nëse do të kishte ndodhur kjo, atëherë konflikti në këtë familje edhe mund të ishte shmangur. Hartimi një akti problematik, testamentar apo i trashëgimisë ligjore, natyrshëm që do të cilë konfliktin e kundërshtimit të testamentit, e dëshmisë trashëgimisë dhe prapë do shkojmë te kërkuar gjyqësore. Testamenti është i vetmi akt juridik, i cili hartohet gjatë jetës së një personi, por efektet juridike fillojnë pas ndërimit të jetës së trashëgimlënësit. Ai është dhe një formë amaneti i trashëgimlënësit për të disponuar pasuritë atje ku ai dëshiron, sipas pjesëve që përcakton, arsyeve që dëshiron të listojë, por edhe mënyrën dhe sipas ndarjes dhe kushteve që ai përcakton. Cënimi i rezervës ligjore është shkaku më i shpeshtë i kundërshtimit të testamenteve. Por çfarë është rezerva ligjore? Ligji i ka kushtuar vëmendje të veçantë disa prej trashëgimtarëve ligjor, të cilët janë të mitur dhe personat e paaftë për punë. Qëllimi ka qenë që këto dy grupe trashëgimtarësh, që mbeteshin pa të ardhura për të jetuar, të kishin një mbrojtje të veçantë ligjore, të cilën duhet ta respektonte trashëgimlënësi në rastin e disponimit me testament. Me qëllim që të garantohet mbrojtja e interesave të kësaj kategorie, ligjvënësi ka kufizuar vullnetin e testatorit, duke hequr atij mundësinë juridike të përjashtojë nga trashëgimia këta trashëgimtar ligjor. Këtë kategori të trashëgimtarëve ligjor, trashëgimlënësi, jo vetëm që është i ndaluar të përjashtojë nga trashëgimia, por ai as mund të cënojë pjesën që atyre u takon sipas trashëgimisë ligjore.
Mbi 60% e konflikteve në gjykat i zën çështjet e pronësisë, bashkëpronësisë, trashëgimisë, pavlefshmërisë së testamentit apo dëshmisë së trashëgimisë të tjerë. Gjithashtu vëret se konfliktet në gjykat për çështjet e pronësisë po zhvillohen midis të afërmve dhe familjarëve, pikërisht prind fëmijë, vëllezër motra, si dhe të afërm të tjerë, në lidhje gjaku ose në lidhje juridike, siç janë bashkëshortët. Kemi një sër problematikash të cilat kanë krijuar një kaos në gjykata. Kjo ka ndodhur qoftë për shkelje të noterëve, të cilët nuk e kanë kryer korrekt aktin, por edhe nga padjenia ligjore të personave që kanë lëshuar aktet e dëshmisë trashëgimisë apo testamenteve. Shqipëria ishte i vetmi vend i bllokut socialist që me kushtetutën e vitit 76 ndaloi pothuajse 100% pronën private. Ligji pas viteve 90, siç ishte ligji 7501 dhe ai përkthimin, kompensimin e pronës, ngatruan edhe më keq procesin, duke krijuar hapësira për të fortët në dëm të pronarëve. Në këtë aspekt, Shqipëria thyen rekorde negative. Një ligj i ndryshuar plot 130 herë, duke sjellë një kaos që pamundson kalimin e pronës tek i Zoti. Në këtë aspekt, ne në krahasim me vendet e Europës juglindore, jemi të ndryshëm dhe jemi unik, sepse ne jemi vetmi vend që fillimisht ndam tokat me 7501 të krye familjarët që i përdornin dhe pastaj ajo që mbetej mund t'u jepej ish-pronarëve, të cilët përfituan dhe kompensim fizik ose kompensim monetar. Ndërkohë, vendet të tjera nuk e patën këtë problematik, sepse ju dha një herë toka ish-pronarëve dhe pastaj u kalua personave të cilët i punonin ato. Në vitin 94, në Kodin Civil, u saksua trashëgimia që ndahet në dy pjesë. Trashëgimia përfituar nëpërmjet testamentit dhe trashëgimia ligjore, që aplikohet në të gjitha rastet kur nuk ka testament. Në këto raste, ligji përcakton, sipas një radhe të caktuar, se si do të ndahet pasuria. Deri në vitin 2013, ishte gjykata që lëshonte dëshmitë e trashëgimisë, dhe pas 2013-s, ky akt i rëndësishëm u ka kaluar noterëve. Po dhe pse kanë kaluar 3 dekada që e njohin pronësim private, në marrëdhëniet juridike, ende ka paqartësi se si duhet ta trajtojnë pronën. Kodi civil është shumë i mirë, i ndërtuar harmonik dhe është me një teknikë legjislative të hartuar shumë mirë dhe me baza juridike shumë të qarta. Por zbatimi i saj në gjithë këto vite i ndryshëm, si nga gjykatat, si më pas rrjedhimisht edhe nga noterët, ka sjell pasigurinë e shtetasve që në çdo rast të testamentit ata ta kontestojnë. Në shumë raste, testamenti hartohej shpejt, vetëm për pasurinë që disponoi për momentin. Ndonjëherë, hartohej në inat e sipër. Kur marrëdhëniet familjare nuk kanë qenë aq të harmonizuar, një e reja në familje nusja, apo dhëndri tek familja tjetër ka sjellur shqetësim dhe me këtë shqetësim për prindrit i është bashkuar dhe nusja e tjerë nga tërë. Ndonjëherë pastaj prindrit apo testamentlënësit kanë një shenjë akmare, thotë dakor, ti u solle me mua kështu dhe unë të përjashtoj nga testament. Mbi të gjitha, ata që e hartojnë, shpesh supozojnë se bëjnë çfarë të duan me pronën e tyre, pa ditur kufizimet e rezervës ligjore. Legjislacioni ynë ka të përcaktuar për sa kohë je gjallë, ti mund të bësh çfarë të duash, të tjetërsosh pasurinë nëpërmjet shitjes, dhurimit, sipërmarrje apo formave të tjera juridike të lejuara nga ligji, por pas ndërrimit të jetës ose për sa kohë je gjallë, ti mund të përcaktosh një testament në të cilin e disponon inter vivos, siç e themi, për sa kohë je gjallë, për pasojat juridike mortis causa. Duhet të theksojmë që testamenti është i vetmi akt juridik i cili hartohet gjatë gjallërisë së testatorit, por efektet juridike i ka mortis causa pas ndërrimit të jetës së tij. Tani do të sillim një sër rastesh konfliktuale për të treguar seriozitetin e fenomenit që po mbjell përçarjen e familjeve shqiptare. Për shkak të situatës delikate dhe për të shmangur për shkallëzimin e konflikteve brenda familjeve, pjesa dërmuese denoncuesve nuk preferojnë të identifikohen. Kjo vilë trekaçe që ndodhet në zemër të Tiranës, afër shkollës pedagogjike, ka futur në sherr 2 motra dhe fëmijët e tyre. Nëna e tyre, e cila ishte trashëgimtare e kësaj pasurie nga babai i saj, lë një testament holograf, pra me shkrim dore në vitin 96. Sipas këtij testamenti, ajo u linte 2 vajzave nga një dyqan dhe 3 dhoma secilës, ndërsa të shoqit i linte një dyqan dhe 2 dhoma në përdorim derisa të ishte gjallë. Ai nuk ishte të drejtë të shiste apo t'i dhuronte.
Testamenti është një akt bujarie, fisnikërie, është një akt I cili është amaneti I fundit dhe në fakt për personat të cilët kanë njohuri shumë të mirë juridike dhe e kuptojnë, janë dhe të fushës jurist, e kuptojnë se çfarë është testamenti, pjesën më të madhe të tyre e lënë me akt allograf, do të thonë me shkrim dore, dhe ajo mbyllet nuk bëhet e njohur as për noterin, por mbyllet në një zarf dhe hapet vetëm në momentin e çeljes së trashëgimisë, pra të ndërrimit të jetës së trashëgimlënësit. Pikërisht kjo pronë e përbashkët është bërë mollsheri mes dy motrave. Në vitin 2013, pasi e shoqja kishte ndërruar jetë, bashkëshorti harton një tjetër testament dhe ja lë pronën që kishte në përdorim vetëm njërës prej vajzave. Siç edhe shihet në testament, ai përjashton të gjithë trashëgimtarët e tjerë dhe ja beson pjesën e pasurisë së tij në shenjë falënderimi për përkujdesjen gjatë pleqërisë. Vajza tjetër kishte ndruar jetë, ndërkohë që Jati vuante prej vitesh nga skizofrenia. Kjo është kartela e shtrimit në QSOT, ku ai ka qëndruar I shtruar 3 javë për skizofreni. Sipas mjekëve, skizofrenia është një ndër diagnozat më të rënda dhe degenerative, pra që agravon me kalimin e moshës dhe mungesën e trajtimit jo të duhur. Megjithatë, një komision mjekoligjor prej 3 vetash I ngritur në vitin 2013 para se të lëshonte testamentin e konsideroi të aftë për të marrë vendime. Ndërsa mjekja e lagjes, që ka trajtuar derisa ndroi jetë në 2018-ën, mohon që të ketë rekomanduar dikë për t'u nënshtruar ekspertizës mjekoligjore. Niprit e kanë çuar çështjen në gjykat, pasi pretendojnë se gjyshi I tyre nuk ishte I aftë për të gjykuar dhe marrë vendime të tilla të rëndësishme. Edhe vetë ligji ka paqartësi të mëdha. Referuar në Eni 373 të Kodit Civil, nuk mund të bëjnë testament personat që u është hequr zotësia për të vepruar me vendime gjykate, apo nëse kanë qenë në gjendje për të kuptuar rëndësinë e veprimit të tij. Vetë noterët thonë se skizofrenia është nga ato sëmundje që ka edhe momente kthjellimi. Sipas tyre, ligji u jep të drejtë që nëse gjatë hartimit të këtij akti, personi përgjigjet dhe shfaq aftësi për të kuptuar dhe vepruar, atëherë nuk kanë përse të kërkojnë një ekspert për ta vërtetuar. Për avokatët, kjo konsiderohet shkelje. Nuk është problemi se janë vetëm personat të cilët janë me sëmundje mendore, por dhe personat të cilët janë me kancer, me sëmundje të tjera, të cilat janë të rënda dhe personi ndodhet në momentet e fundit të jetës, nuk mund të jetë koshient për atë që nënshkruan. Dhe kështu, për mendimin tim, këto janë akte të pavlefshme. Ky është një rast ekstrem I përfitimit nga testamenti, ku të gjithë rregullat shkelen me të dy këmbët. Bëhet fjalë për një shtëpi dhe një dyqan në rrugën Myslim Shyri, që ndjeri ja ka lënë trashëgim motrës së tij, ndërsa vajzës I ka lënë 2 pasuri që nuk ekzistojnë. Për të qenë e sigurt që do të marrë pasurinë, e motra ka hartuar 2 testamente, që rezultojnë të firmosur me shkrim dore, por edhe me shenjë gishti. Në fakt, sipas ligjit, mjafton vetëm një nënshkrim. Problemi qëndron se në momentin që poseduesi I pasurisë ka firmosur testamentin, ai ka qenë I shtruar në reanimacion me kancer të mushkrive që kishte shkaktuar metastaza cerebrale. Si pasojë I kësaj gjendje të rënduar, ai ka ndruar jetë 6 ditë më pas. Megjithatë, e motra ka arritur të futet në reanimacion dhe t'i marrë firmën për të trashëguar ajo pasurinë e tij dhe jo e bija. Kjo ekspertizë dëshmon se ditën që ai ka nënshkruar testamentin nuk ka qenë koshient. Nuk dallonte nëse ishte ditë apo natë, apo ku ishte. Është e paqartë se si noteri së bashku me përfituesin e këtij testamenti janë futur në ambientet e reanimacionit për t'i marrë firmën atij që zotronte pasurinë. Për mendimin tim, shkelje shumë të rëndë dhe noterët duhet të jenë përgjegjës dhe duhet të ndërshkohen. Arben Langozi, avokati I kësaj çështjeje, thotë se shpeshherë në këtë çështje përfshihen ekspertë që favorizojnë njërin apo tjetrën palë padrejtësisht. Pavarësisht gjetjes së rrugëve që ofrojnë paqartësitë dhe vakumet ligjore, në këtë rast e kemi shkelje shumë të rëndë dhe noterët duhet të ndërshkohen. Nga akte mjekoligjor që ne kemi bërë, një person që ka oksigjenin e ulët apo është në pamundësi të jetë I ndërgjegjshëm apo koshient për atë që nënshkruan nuk mundet I merret, dhe sidomos në reanimacion. Aty lexon ndalohet hyrja. Si mund të futet noteri në një institucion spitalor dhe të marrin shkrimin e fundit të një personi. Dhe këto janë të shumta, nuk është se është një rast. Këto 2 banesa në rrugën Arkitekt Sinani në Tiranë janë bërë objekti 2 testamenteve të ndryshme.
Bëhet fjalë për dy pasuri truall me sipërfaqe 517 dhe 134 metër katror, si dhe një ndërtesë me sipërfaqe 2062 metër katror. Çifti bashkëshortëve që i kishin në pronësi nuk kishin fëmijë, pasi vajza kishte ndruar jetë shpejt. Kështu bashkëshorti ja ka lënë trashëgim nipit të tij, ndërsa bashkëshortja nipit të saj. Ky është testamenti i vitit 2010, i lënë nga bashkëshorti në favor të nipit të tij. Ai ka ndruar jetë në vitin 2016, por në këtë testament ka përjashtuar bashkëshorten e tij 74 vjeç dhe e paaft për punë. Ky është rasti që konsiderohet rezervë ligjore dhe nuk mund të përjashtohej sipas ligjit. Po ashtu, jashtë testamentit janë lënë vëllezërit dhe motrat e tij. Siç e vërtetojnë këto dokumente, ai vuante nga problemet të shëndetit mendor dhe trajtohej me medikamente. Që nga humbja e vajzës në vitin 99, ai ishte i paaft për të marrë vendime, pasi ishte tetraplegjik, vuante nga demenca, çrregullime psikotike dhe atrofia cerebrale. Edhe në këtë rast, ekspertët ndahen. Kjo ekspertizë e vitit 2014 e ka nxjerrë të paaft për të kuptuar, ndërsa kjo ekspertizë e dytë e vitit 2020 nuk jep një përgjigje të saktë. Ajo thotë se është e vështirë të përcaktohet nëse Indiri ishte i ndërgjegjshëm për të kuptuar rëndësinë e veprimeve të tij, por saktëson se çrregullimet kanë dëmtuar aftësinë për të marrë vendime apo kujdesur për veten e tij. Si pasojë, ka dyshime se edhe firma e tij është falsifikuar. Duke krahasuar firma të ndryshme të testamentlënësit kur ka marrë pensionin, ka dyshime se dokumenti mund të mos jetë firmosur nga vetë ai. Ndërsa ky është testamenti i vitit 2020, që ka lënë bashkëshortje të ndjerit. Ajo ja lë pronën nipit të saj, i cili ka kërkuar pavlefshmërinë e testamentit të parë. Raste të tilla janë të shumta. Madje në një rast në Pogradec, personi ka lënë 6 herë testament të njëjtën pasuri, në varësi se cili fëmijë e mbante në periudha të caktuara. Ka prindër që janë në mosh, ata janë të aftë dhe me zotësi juridike për të vepruar, pra mund të lëshojnë një testament. Ka prindër me shumë fëmijë, ata gjezdisi do t'i thoshem në fjalën popullore, 6 muaj rinë të një fëmijë, se ka ngelur vetëm, 6 muaj rinë të një fëmijë tjetër, dhe ndoshta për shkak të afrimitetit me fëmijën me të cilin rinë përgjatë asaj periudhe, i bën ata shumë të dashur, edhe pse jo dhe tërheqës nga fëmija vet, dhe lëshon një testament për atë fëmijë që i ka kujdesur mirë. Por duke shkuar te fëmija tjetër, lëshon dhe një testament të dytë, po për të njëjtën pasuri. Juristët kërkojnë ndërhyrje ligjore për të shmangur paqartësitë. Ata argumentojnë se ligji ka ngelur shumë mrapa, duke lënë në pozitë vështirë edhe vetë noterët që kanë përgjegjësi të madhe. Ne kemi trashëguar nga Kodi Civili Mbretit Zog, pothuajse të njëjtin parim, të njëjtin institut të rezervave ligjore që të mbron nga përjashtimi nga trashëgimia, në rastet kur ajo i lihet vetëm njërit. Por me rezervë ligjore, parashikohen persona që janë të paaftë për punë, apo ata në moshë pensioni që është 60 për burrat dhe 55 për gratë. Në fakt, mosha e pensionit ka mbetur e pandryshuar në kod, megjithëse ajo e daljes në pension ka ndryshuar prej vitesh. Këtë moshë, zhvillimet shoqërore tona është shumë e re për ta quajtur të paaftë për punë. Në vlerësimin tim si avokat mund të kishim një rishikim të moshës. Ndoshta 60 është shumë i ri për të shpallur ose për të qenë i paaftë për punë dhe për të fituar nga rezerva ligjore. Ndoshta mund të eci me përpjekjen e moshës pensionit 65 në 60. Po që noterët e hasin këtë si vështirësi. Kjo sill jo pa konflikt, agresivitet brenda familjes, kallëzime penale ndaj noterëve. Kjo është një kërkesë, jo dhe aq e zakonshme në dyert e gjykatës, por edhe për mentalitetin shqiptar. Padije e depozituar në vitin 2021 në gjykatën e shkallës së parë, kërkon shpalljen si të padenja për të trashëguar pronën dhe si pasojë përjashtimin nga trashëgimia të dy vajzave. Argumenti i sjell është sepse janë sjellë në mënyrë poshtëruese se kanë keq trajtuar babain e tyre, sikur ishte gjallë edhe pas vdekjes. Të mësohet tashmë dhe në të ardhmen që prindi do t'ia lëri pasurinë ose do të zgjedhë për t'ia lërë atij fëmijë që i shërben. Dhe testamenti do duhet jetë një formë garancie për trashëgimlënësit, do duhet jetë një formë destinimi atij ku i takon dhe jo domosdoshmërisht pse je djali apo vajza e dikujt do duhet përfitosh testament. Rastet kur fëmijët përjashtohen nga e drejta për të trashëguar pronën e prindërve, pasi konsiderohen të padenj dhe nuk i kanë respektuar sa ishin gjallë janë të shumta. Një pjesë e madhe e tyre janë në shqyrtim apo janë ezauruar në sistemin e drejtësisë.
Padenjësia është një dënim civil, çka do të thotë që secili prej atyre që është dhunuar nga një trashëgimtar ose gjatë gjithë jetës nuk është kujdesur për trashëgimtarin, ai ka të drejtë të drejtohet gjykatës dhe të kërkojë padenjësinë e trashëgimtarit për të përfituar me testament. Padenjësia parashikohet në nenin 322 dhe nënkupton ato raste kur ai që do të përfitoj pasurinë ka dhunuar apo ka vrarë poseduesin e pasurisë. Bashkëshorti vret bashkëshorten, fëmia vret babain, babai vret fëmijën e gjitha me radhë. Në këtë rast trashëgimtarët kanë të drejtë që përpos dënimit penal që është i përcaktuar nga Kodi Penal, të kërkojnë dhe dënimin civil padenjësinë për të trashëguar pasurinë e paluajtshme. Dhe në këtë rast noteri e përjashton këtë trashëgimtar nga fitimi i pasurisë. Vetë trashëgimia është kalimi pronës tek personat me lidhje gjaku ose në lidhje juridike siç është martesa. Ligji shqiptar është i ngurtë dhe nuk lejon kalimin e pasurisë jashtë rrethit familjar apo tek personat bashkëjetues. Në qershor të vitit 2023, gjykata kushtetuese shfuqizoi nenin 377 të Kodit Civil si të papajtueshëm me kushtetutën. Ky nen saktëson se nuk mund të lësh trashëgimi jashtë rrethit familjar, vetëm në rast kur nuk ka asnjë trashëgimtar në lidhje gjaku. Ndërhyrja e gjykatës kushtetuese lidhet më së shumti me personat bashkëjetues që nuk përfitojnë nga trashëgimia nëse nuk janë të martuar. Gjykata kushtetuese i ka lënë kohë një vit parlamentit që të gjejë një formulë të re për testamentet dhe të vendosë një balans mes familjes dhe personave të tjerë. Përmes ligjit synohet mbrojtja e të pamundurit. Por shpesh si zgjidhje janë gjetur kontratat e dhurimit, sidomos burra në moshë që dhurojnë pasuri të ndryshme për vajzat e reja. Ndërsa sa u përket dhurimeve jashtë familjes janë pak skeptike dhe gjithmonë do duhet të ketë një arsye se cila është arsyeja që po dhurohet. Ka forma të tjera juridike që legjislacioni ynë i parashikon, siç mund të jetë për shembull renta jetësore. Renta jetësore është një dispozitë ligjore e parashikuar në Kodin Civil, e cila përcakton që sa kohë të jesh gjallë, banon në shtëpinë përkatëse dhe rentën jetësore mund ta japësh ose me shpërblim ose pa kundër shpërblime. Zakonisht nuk presin që ta lënë me testament, po fillojnë edhe këto veprime juridike i bëjnë edhe përpara me dhurata ose me konsumim të pasurisë vet, derisa në fund të mos kenë asgjë përveç se një gjë që u është dashur për të jetuar mirë. Kontrata e dhurimit, në ndryshim nga testamenti, ka një specifik të ndryshme. Nëse harton kontratën e dhurimit, e humbet pronësinë dhe nuk e më lidhje me pranuesin e dhurimit, aq më tepër që dhurimi në vetvete është pa kundër shpërblim. Pra nuk mund të vendosësh kushte për shërbim apo për përkujdesje. Refuzoi të hartoj kontrata të tilla, kur shikoi që fëmia i tij, në disa raste që kanë pasur, është fare i painteresuar për atë që po i lihet. Vajzës që e kishin në Greqi dhe që prej vitesh nuk vinte në Shqipëri, për ta joshur dhe për t'i thënë, për ta sensibilizuar që duhet vinte t'i takonte edhe prindrit, të vetmen pasuri që kishin, kërkonin t'i adhuronin vajzës, ndërkohë vajza kishte mbi 15 vite që nuk vinte fare në Shqipëri. Në momentin që ajo paraqitet dhe unë i bëj 2-3 pyetje që shiko se prindrit tuaj duan që t'ju dhurojnë këtë pasuri, ajo ishte shumë indiferente dhe tha po mirë, tha është dëshira e tyre, po të duan ta dhurojnë. Pastaj i pyeta prindrit, keni pasuri tjetër? Jo, than kjo është e vetmja që kem. Po çfarë do bëni nëse ju do ta dhuroni? Ne do të na mbaj vajza. Thash, ju sot e keni pasurinë dhe vajza juaj ka 15 vite që nuk vjen t'ju shikoj. Refuzova që ta bëj dhurimin, pavarësisht se në fillim nuk e morën pozitivisht, por pas 6 muajsh duke parë dhe marrëdhënien që kishin me vajzën, më falenderuan për këtë lloj konsulte që ju dhash. Shkeljet e ligjit arrin deri aty. Sa pranohet hartohet një kontratë notariale dhurimi edhe për pasuri që janë në bashkëpronësi. Këtu futet në lojë edhe noteri. Shpeshherë noterët bëjnë gabime në artimin e një testamenti apo në artimin e një dëshmie trashëgimie ligjore. Por sidomos në testamente, sepse në lidhje me testamentin është shpreha vullnetit të fundit të një personi dhe në moment ligji thotë që ky vullnet është i pacënueshëm, i patjetërsueshëm. Dhe noteri ka ndalim për të futur në vullnetin e fundit të një personi. Por nga ana tjetër ka pasur pasuri të cilat kanë qenë në bashkëpronësi dhe janë dhuruar nga një person. Pra pasuria në bashkëpronësi nuk mund të dhurohet nga një person,
por duhet të gjithë personat të jenë pjesë e atij akti. Dhe rrjedhimisht testamenti në raste të tilla është i pavlefshëm, por nga ana tjetër zyra e regjistrimit pasurive të paluajtshme i zbaton këto akte. Duke filluar nga viti 2013, dëshmitë e trashëgimisë dhe testamentet që deri aso kohë lëshoheshin nga gjykata ju kanë kaluar noterëve. Por deri atëherë ishte krijuar një praktikë e gabuar, pasi në shumë raste gjykata ka ndjekur një procedurë për lëshimin e dëshmive të trashëgimisë, duke respektuar vetëm vullnetin e testatorit. Pra pa verifikuar nëse është cënuar rezerva ligjore apo jo. Si pasojë, trashëgimtarët, të cilët cënoheshin nga rezerva ligjore ose konstatonin përmbajtjen me probleme të testamentit, kundërshtonin vendimin për lëshimin e dëshmisë, proces i cili merrte edhe një dekadë kohë. Pra është krijuar një praktikë e cila haptazi është në kundërshtim me ligjin dhe kjo ka sjellë konfuzion tek noterët. Aktualisht në gjykim na rezulton sipas të dhënave të sistemit elektronik të menaxhimit të çështjeve, rezultojnë rreth 91 padi trashëgimore për vitin aktual. Padit trashëgimore kryesisht kanë të bëjnë me pavlefshmëritë testamenteve apo trashëgimisë ligjore të çelur nga noterët dhe shkaqet e pavlefshmërive janë nga më të ndryshmet. Kancelari i Gjykatës së Tiranës thotë se shkaqet që i sjellin ato në dyert e gjykatës lidhen me prekjen e rezervës ligjore apo pavlefshmëri testamentesh kur personi firmtar ka probleme shëndetësore apo nuk mund të lërë testament. Në këtë rast ai apelon për një vigjilencë të shtuar nga noterët në momentin e nënshkrimit të testamentit. Ka dhe persona që se kanë këtë, realisht në fakt janë të pa zot për të vepruar, por që ndodh që mund të lënë dhe testamente. Edhe këto, por edhe rastet e pavlefshmërisë për shkak të firmave që në nënshkrimeve ka një fenomen edhe të tillë që është goxha i përhapur dhe ky rast që nënshkruhet, po themi nga një person tjetër apo ka falsifikime të firmave në testamentet e lëshuara. Dosjet janë mjaft komplekse dhe shpeshherë palët e interesuara janë më tepër se një person. Kjo shpesh ka sjellë zvarritjen e çështjeve me dekada. Në këto raste ka shumë palë, ndodh që ka shumë palë dhe automatikisht e bën pak të vështirë ecurinë e procesit. Çështja me shumë palë, po, sepse zgjatet në kohë, vonesa, shtyrjet, gjetja, adresa, janë shumë probleme që dalin gjatë rrugës në këto lloj çështje pronësie. Ligji parashikon radhën e atyre që e trashëgojnë një pronë, që shkon deri në rrethin e 6. Më konkretisht, trashëgimtarët ligjor janë fëmijët e fëmijëve, bashkëshorti, prindrit, vëllezërit e motrat dhe fëmijët e vëllezërve e motrave që kanë ndërruar jetë, gjyshi e gjyshja e të paralindurit e tjerë, personat e paaftë për punë në ngarkim të trashëgimlënësit. Kur nuk gjendet asnjë prej tyre, prona i kalon shtetit. Të gjithë këta thirren në trashëgim sipas radhës të caktuar në Kodin Civil. Fëmijët dhe bashkëshorti janë trashëgimtar të radhës së parë. Kur një nga fëmijët ka vdekur para trashëgimlënësit, është bërë i padenjë për të trashëguar, ka hequr dorë apo është i përjashtuar nga trashëgimia. Në vend të tij, hyn me zëvendësim fëmijët e tij. Kur edhe këta nuk mund të jenë trashëgimtar, vinë në trashëgim të paslindurit e tyre pa kufizim. Testamenti i hartuar nga testatori do të duhet të përfshijë të gjitha pasuritë e tij, si të luajtshme, të paluajtshme, të drejta reale apo pasuri që do të vinë në të ardhmen, sepse testamenti është akt juridik i pasigurt i së ardhmes. Ti nuk di se kur do të ndrosh jetë, ti nuk di se çfarë pasurie do të kesh në çastin e çeljes së trashëgimisë, sepse në momentin e ndërrimit të jetës së testatorit, aty shikohet nëse ka apo jo pasuri testatori, jo në momentin e hartimit të saj. Shtëpia ku jeton familja Ysenaj në qytetin e Vlorës është ndërtuar që në vitin 75. Klaudia, nusja e shtëpisë, rrëfense prej vitesh, ato ende në gjyqeve, pa mundur ta regjistrojnë shtëpinë emrin e tyre. Kjo pasi trualli ku ata kanë ndërtuar shtëpinë që para 50 vitesh, u është dhënë nëpërmjet Komisionit të Kthimit dhe Kompensimit të Pronave. Më pas, ata kanë lënë 2 testamente dhe 3 dëshmi trashëgimie, duke ndryshuar disa herë pronësinë e kësaj prone.
Zoti Embëllani Vica, ish drejtori i enti banesëve Vlorë, domethënë, falsifikon dokumentat në emrin e zonjës Hatike Beqiri, gjyshes së tij. Mbas kësaj, falsifikon përsëri dokumentat dhe hedh në emrin e tjatit të tij, zoti Hanasan Vica, si prona të blera. Dhe merr me një vendim kompensimi të vitit 1996, dhe me atë kompensim ka regjistruar pronën dhe qëndron sot e kësaj dite. Shtëpia e Klaudias, e ndërtuar gjysmë shekulli më parë, është në ajër, pasi është mbivendosur një pronë tjetër që në vitin 1995. Një banesë nuk figuron në hartë, që prej vitit 99 prap toka del bosh që të regjistrohen me certifikat ata. Vendimi i këtij kompensim pronave nuk dihet saktë sa mund të jetë, sepse shifrat janë falsifikuar, janë bërë 2040, që mund të jetë 700, mund të jetë 800, mund të jetë 1000, nuk dihet saktë sa mund të jetë. Ajo tregon se vjera e saj e mbetur e ve me 6 fëmijë pas viteve 90, nuk e ndoqi procesin e kalimit të pronësisë së shtëpisë në emër të saj. Ajo i kishte përfituar këtë banesë me vendim këshilli, siç e dëshmon edhe ky dokument i Arkivit të Shtetit më 1988. Shtëpia ekziston në regjistrat e vjetër të hipotekës në emër të Resmia Sanaj, por që aktualisht nuk e marrin dot këtë dokument. Ajo dyshon se gjithë procedura është kryer me abuzime, duke filluar që nga dokumenti i kthimit dhe kompensimit, ku është korrigjuar sipërfaqja, janë ndryshuar disa herë kufijt e deri tek ndryshimi i mbiemrit në vitin 1993, kur personi kishte ndruar jetë 30 vite më parë. Pak tjetër, më bën ndryshimi i mbiemrit të vdekurve në vitin 1993 nga Beqiri në Vica, duke ditur që zoti Hasan Vica ka vdekur në vitin 1963. Si ka mundësi që në ndryshojnë mbiemrit të vdekurve? Domethënë një fillim ja kanë vendosur kufirin këtu, pastaj janë bërë pishmën, e kanë prishur prapë, e kanë bërë këtu. Kjo është falsifikuar në hartën e vitit 1975 dhe vazhdon kësaj sa dita që dhe në Tiranë vetë e falsifikuar. Shtëpia e Klaudias ndodhet në një pronë shtet, por nuk e regjistron dot, pasi është mbivendosur kjo pronë. Abuzimi shkon deri aty, sa kunati i saj që ka ndërtuar shtëpinë më 1999 e ka legalizuar në vitin 2022. Pak muaj pasi ai ka marrë në dorë letrat e legalizimit të pronës, në muajin mars 2022, trolli është regjistruar në emër të dikujt tjetër. Referuar ligjit 2020, procesi duhet kishte vijuar me vlerësimin e pronës dhe përfituesi i legalizimit duhet të paguante kompensimin dhe trulli të regjistrohej në emër të tij. Familja Sanaj pretendon se pas kësaj prone, fshihen emra të njohur në Vlorë dhe prona synohet të përdoret për ndërtime. Kjo është dhe harta. Harta e 2001-shit, që po ta shikosh, është bosh. Kjo është ortofota e marrë nga portali vitin 1999, që janë 3 banesa. Aktualisht në hartën e tyre ndodhen vetëm 2 banesa. Mungon banesa që është legalizuar. 24 i parit të 2022-shit, në janar, dhe zoti me certifikat, po 3 muaj më vonë legalizimin tim, në prill të 2022-shit. Por ekziston një pronë e legalizuar, e certifikuar, po pa marrëdhënie me trollin, sepse shtëpia në ajër. Dhe zgjidhjen e problemit nga hipoteka të mbivendosjes që më është bërë. Prona bën mua që është e mbivendosur në ato ka shtet në tokë privat. Nuk ka një vendim gjykate që mund ta marrë këtë. Përplasja mes pronave ka vijuar edhe mes hipotekave. Zyra qendrore e hipotekës në Tiranë ka urdhëruar hipotekën e Vlorës që të regjistrojë pronat e familjes Hasanaj. E urdhëron Vlorën që unë të pajisem me certifikat për banesën e vjetër në bazë të ligjit 2020. Pritëm rreth 6-7 muaj, akoma Vlora nuk veproi. Kam bërë prapë kërkesë në Tiranë, prapë me urdhër që unë të pajisem me certifikat dhe akoma nuk janë pajisur. Kanë qenë sfidues sepse kanë qenë në përpuna të mirë duke u lidhur me politikën. Domethënë kanë qenë drejtore hipotekash, kanë punuar në këshill bashkiak, janë në këshill të lartë të drejtësisë, janë rreth 22 pronarë që pretendojnë. Shtëpia e ndërtuar në vitin 75 është futur për herë të parë në proces legalizimi në vitin 2006 dhe riaplikuar në vitin 2015. Për lehtësi procedurash, familjarët ja kanë kaluar të drejtat vetëm njerëz nga vajzat, por duket se ky fakt po përdoret si justifikim për ta mbajtur peng të pronë. Në një përgjigje me shkrim për Inside Story, hipoteka e Vlorës nuk sqaron se cili do të jetë fati i kësaj prone, por thotë se kryefamiljari ka hequr dorë duke ja kaluar së motrës, vendim ky që është revokuar.
Ndërsa sa ju përket pronave që janë legalizuar, hipoteka sqaron se do të vjohet me procedurat e kalimit të pronësisë, pasi të miratohet kompensimi i trullit. Të mos lakmohen shumë të pasurit e paligjshme. Një gjë duhet marrë në mënyrë të drejtë, ligjore, por njëkohësisht dhe noterët nuk duhet bëhen palë me veprime të cilat sjellin pasoja të rënda më pas. Mund të ndodhë që një testament të lihet edhe me një barr, që do thotë se ngarkon trashëgimtarët me një detyrim për të bërë në të mirë të shoqërisë. Në çdo rast, do duhet që noteri të verifikojë nëse po i cënohet e drejta dikujt. Pra nëse ka persona 16 vjeç apo 18 e sipër në kryerjen e studimeve, apo cili ka qenë 60 vjeç apo i paaft për punë. Në të kundërt ndodh që i njëjti noter që ka hartuar testamentin, kur hapet, mund të duhet të shprehet me vendim kundër atij testamenti që vetë ka hartuar. Këtu tashti mund të kishte edhe një rregullim ligjor që pikërisht në këto raste mund të ishte gjykata ajo që duhet të shprehë, që mos se i bie të ketë një konflikt interesi brenda vetes. Atëherë ti noter pse e more? Se ka testament holograf që ai e shkruar me shkrim dore, e vendos një zarf të mbyllur, firmos dhe mbi zarf dhe depoziton në noteri dhe çelet me proces verbal kur des trashëgimlënci testamentari. Por ka dhe testament që hartohet përpara noterit dhe noteri e kupton në momentin që ky shpreh vullnetin e tij që disa çështje duhen verifikohen kur ky testament të çelet, sepse ky po i përjashton të gjithë dhe të gjithë janë me fëmijë të mitur, fëmijët e tjerë. Po a lën testament shqiptarët? Noterët thonë se pas vitit 2020, kur përballën me pandeminë e Covid dhe jeta u bë e paparashikueshme për të gjithë, ka një rritje të personave që lën testament. Nuk janë më vetëm ata që janë të moshuar, por edhe mosha të reja tek të 40-tat që kërkojnë të lënë testament. Madje nëse më parë kishin vetëm një akt të shpejtëdhurimi, tani kërkojnë dhe vendosin edhe kushte. Mund të lësh afate se kur mund ta përfitoj, pra me kusht që të shkoj në moshën X ose me kusht kur të jetë i martuar apo të mbaroj universitetin e të tjera me radhë, të cilat janë bërë pjesë përbërëse në fakt e hartimit të testamenteve. I lënë të gjitha këto kushte, i kërkojnë. Ndodh që testament të lihet madje edhe një koshere bletësh. Një prej tyre që më ka bërë përshtypje dhe që nuk e dija që ishin kaq të rëndësishme janë dhe kosheret e bletës, sepse ajo ishte pasuria e vetme e tij, e krijuar për gjatë gjithë jetës dhe me këtë i kam rritur fëmijët e mi dhe për këtë arsye thoshta unë do duhet t'ia lë atë fëmijë që është më i përgjegjshëm për të kujdesur. Në vitin 2019, kur ndroi jetë, stilisti i njohur Karl Lagerfeld u përfol se pasurinë e tij prallore do ta trashëgonte Macja. Në Shqipëri, këtë ende nuk e kemi dëgjuar. Sipas noterëve, askush deri më tani nuk ka lexuar një testament që mund t'i lihet Macës apo qenit. Në kuptimin e ligjit, ata nuk konsiderohen subjekti së drejtës. Por edhe në Shqipëri, mund të përcaktohet që për një kafsh që do ta lësh nën kujdesin e një shoqate, mund të ngarkosh trashëgimtarët me barën që vlerën X apo një pasuri do të lihet në emër të shoqatës që do të kujdeset për Macën apo qenin. Fakt, ata nuk i konsiderojmë si subjekte së drejtës që mund të jenë drejt për drejt përfitues të saj. Por nëpërmjet shoqatave, të cilat ka me dhjetra në Shqipëri që kujdesen për kafshë të tilla, atëherë mund t'i lihet shoqatës përkatëse. Në morinë e problematikave, as gjykata e lartë nuk ka dhënë vendime unison sa i përket dëshmisë së trashëgimisë. Madje ajo ka marrë vendime të ndryshme për çështje të ngjashme. Noterët nuk kanë një vendim unifikues të gjykatës së lartë në lidhje me rezervatorin ligjor. Ky është një vendim i vitit 2022, sa i përket rezervatorëve ligjor, pra të paslindurve pa kufizim. Neni 361, paragrafi 2, e citon se ata janë pa kufizim dhe si i tillë duhet të jenë nën kujdesin e gjykatës. Ndërsa ky është një vendim i vitit 2023, ku një kolegj tjetër civil ka përcaktuar se me të paslindurit ne kuptojmë vetëm fëmijët e fëmijëve, duke e kufizuar trashëgimin. Këto pasiguri të gjykatave sjellin konflikte tek qytetarët, se pavarësisht se vendimet e kolegjit civil, duke mos qenë unifikuese, nuk përbëjnë burim të së drejtës, gjithsesi janë orientuese dhe do të duhet që gjykata në fakt të japi ose të mbajë qëndrime, sidomos gjykata e lartë, që të jenë të njëjta dhe të mos shkaktojnë problematika të tilla në praktikë. Por nëse doni të lini një pasuri testament, ekspertët e kanë një këshill. Të mos nxitohen.
ndonjëherë ndjesitë e personave që kanë diçka për të lënë testament apo për të trashëguar, përfshihen nga emocionet të momentit, nga ndjesi personale. Mos dhuroni pasurinë vetme që keni. Ajo është streha juaj, ajo është garancia juaj. Në qoftë se zhvisheni nga pronësia, ju nuk keni asnjë të ardhme dhe asnjë siguri jetese. Konfliktet e pronës kanë shkaktuar mijëra viktima në Shqipëri ndër dekada. Ligjet dhe amendimet e kryera shpesh e kanë ngatruar dhe mëkej situatën, duke ju dhënë mundësi falsifikatorëve dhe njerëzve të botës së krimit t'i zhvasin. Konfliktet brenda familjes, që vijnë si pasojë e abuzimeve me trashëgimin dhe testamentet, janë një fushë që ende nuk i është kushtuar vëmendje e duhur. Sot dhe ndër vite, qindra familje janë shkatruar, janë përçarë dhe janë orvatur në luftë egër gjyqësore brenda vllazërisë. Rrethanat e reja të kohës që ndryshon, duhet të reflektohen në amendimet ligjore për të shmangur padrejtësitë. Hapësirat për abuzuesit duhen mbyllur nga institucionet ligjzbatuese për të ndaluar zhvatësit e pronave.